Gjendja e sigurisë në vend është e qetë dhe nuk mund të përshkallëzohet si pasojë protestave kundër propozimit francez, thot ministri i Brendshëm Oliver Spasovski. Sipas tij, pretendimet e presidentit Stevo Pendarovski për përfshirje të agentëve të huaj janë të vërteta, por në këtë moment nuk mund të ndahen informacione me opinionin për shkak se cenohen rrugët operative për identifikimin e të infiltruarve. Policia ka bërë balancin e të lënduarve nga protestat shtatëditore në Shkup. Gjithsej 54 policë janë lënduar, ndërsa dy prej tyre në gjendje më të rëndë. Asnjë pjesëtar i policisë nuk ndodhet në rrezik për jetën ose që rrezikon humbjen e vendit të punës për shkak të plagave të marra nga protestat. Lidhur me motivin e incidentit të gjashtë korikut të sheshit Skënderbeu, Spasovski ka përgënjeshtruar kreun e opozitës Ristian Mickovski, i cili tha se personi i cili u shfaq me armë zjarri kishte për qëllim të vriste vet Mickovskin. Sipas njeriu të parë të MPB-s, i gjithë rasti është zbardhur sepse janë ndaluar të gjithë personat e përfshirë në incident. Në ndërkohë 22 persona janë arrestuar për shkak të prishjes së rendit dhe qetësisë publike dhe nxitjes së rrezikut të përgjithshëm. 15 prej tyre janë proceduar penalisht. 12 ndodhen në paraburgim, ndërsa për 3 minoren janë ngritur kallëzime penale. Itinerari i protestuesve mbetet nga qeveria deri tek kuvendi. Kryetari i opozitës maqedonase Ristian Mickovski u shpreh se protestat përkrahen nga intelektualët, ekspertët e çështjeve europiane, por dhe nga partinë në pushtet.